Në kori këtë viti 2006, një prej lajmeve që bërë jo pak buj, ishte aksidenti tragjik i helikopterit që u nis në orët e mbrëmjes drejt Barit të Italisë për të shoqëruar pacientin Gramoz Pashko, që pësoi një aksident në detin e Palasës. Pasi mori mjekimet e para në spitalin e Tiranës, mjekët vendosën që të trajtojë jashtë vendit, mendim për të cilin pati konfirmim asokoe, edhe nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe që sugjeroi që transporti të bëhej me helikopterin qeveritar Bell 222. Në dokumentin e radhës Inside Story, bën të titur si njësi ajrore me mjekët, pilotët, teknikët dhe pacientin. Ky i fundit i shoqëruar nga djali i tij vetëm Ruben, si 24 vjeç, u nisën në fluturim, por ky do të ishte moment tragjik. Helikopteri përfundon në det dhe nuk ka asnjë të mbijetuar. Në atë kohë prokuroria e Tiranës nisi me një hetimin për të zbuluar shkaqjet e aksidentit ajror, që ju mor jetën 6 personave. Sipas hetimeve të prokurorisë, rezultonte se helikopteri Bell 222 nuk ka pasur certifikatë të vlefshmërisë ajrore për udhëtimin në Itali. Sipas fotokopjes së certifikatës së këtij helikopteri, është dhënë një vlefshmëri e kufizuar për 3 muaj për të shkuar jashtë shtetit për të qëndruar dhe për të kthyer nga baza e mirëmbajtjes dhe riparimeve. Referuar dokumentave zyrtare, helikopteri është pajisur me këtë certifikatë nga data 29 mars deri 29 qershor 2006. Kjo vlefshmëri është përdorur për të çuar helikopterin për riparime në bazën e vetme të riparimeve në Gjermani, ndërsa ditën që helikopteri është ngritur në fluturim drejt Italisë ka qenë pa këtë dokument. Ky helikopter kishte ardhur në Shqipëri në vitin 1986, që atëherë është përdorur për transportin e personaliteteve. Sipas dëshmisë së ish-komandantit të këtij helikopteri, përjashtohet çdo mundësi që mendet të ketë pasur probleme, pasi sapo ishte kthyer nga shërbimet, por një rregullore përmendur prej tij do të ngrejë dyshime sa i përket aksidentit tragjik. Sipas rregullores së forcave ajrore është përcaktuar se pilotët që marrin pjesë në fluturim ditën nuk lejohet që të panizohen për fluturim natën, ose duhet që të kryejnë 6 orë pushim dhe të bëhen gati për fluturim. Sipas kronologjisë së ngjarjes, rezulton se ato ditë ekipazhi i helikopterit kishte fluturuar drejt Pogradecit e më pas ishte kthyer në Tiranë. Sipas deponimeve të dëshmitarëve, pilotët nuk kanë mundur të pushojnë as 2 orë dhe janë thirrur për fluturim urgjent.